Sot, vendi ynë ka regjistruar numrin më të ullu të rasteve pozitive të konfirmuara që nga fillimi i epidemis, ku vetëm 2 raste që kanë rezultuar pozitiv kanë qënë nga qyteti i Durrësit. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi sot se janë testuar 168 persona si të dyshuar si të prekur me COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 2 qytetarë në qarkun e Durrësit. Rastet e reja mësoj se janë kontaktet të personave që tashmë rezultojnë pozitiv, ndërkohë që po vazhdon hetimi epidemiologjik aktiv në teren. Javë e re shënoi sot edhe në Durrës, si kudo në vend, rihapjen e një sër aktivitetesh, si lokalet dhe restorantet, por vetëm për shërbimet që ofrojnë ambientet jashme, ndërkohë që maturantët janë rikthyer sot në bankat e shkollës. Mëngjesi i SHN-s shënoi rikthimin në gjimnazet të maturantëve pas ndërprerjes së mësimit që prej datës 10 mars. Maturantët u rikthyen në bankat e shkollës për të ndjekur 3 javë mësim deri në zhvillimin e provimeve të maturës shtetërore. Ne u ndalëm sot në mjediset e gjimnazit Leonik Tomeo, ku shiheshin masat e marra për të garantuar distancimin fizik të maturantëve në kohë epidemie. Nga 307 maturantë të këtij gjimnazi kanë nisur frekuentimin e shkollës 298 nxënës, pasi të tjerët e kanë patur të pamundur transportit. Në bankat e shkollës u ulën sot rreth 2200 maturantë nga 2600 që janë në total në 33 shkollat e mesme publike dhe jo publike në të gjithë qarkun e Durrësit. Sot kishte një rihapje të aktiviteteve dhe në baret e qytetit, ku të gjitha ato subjekte që kanë hapësira në pjesët e jashme nisën nga puna. Tavolina në distancë nga njëra tjetra, përdorimi i maskave dhe orezave nga ana e personelit ishte ajo që shoqëroi këtë ditë të parë pune, pas gati 2 muaj mbyllje për shkak të pandemisë së COVID-19.